Të ndëruar të lëshikues, eselamu alejkum, mirë se takohemi edhe këtë javë në emisionin Zëri Arsyes. Javën e kaluar kemi folur për shfrytëzimin e internetit në aspektin teknologjik se dhe në aspektin e shtrirjes së internetit në shoqëri të ndryshme. Nërse sot do të vazhdojmë një temë të ngjashme, por do të flasim më shumë për varshmërin ndaj internetit. Me ne në studio për trajtuar këtë temë është Arber Zeka, psikolog. Zotri Zeka, përshëndetje, mirë se keni ardhur. Mirë se gjeta. Fillimisht, a mund të më thoni se ç'është varësia në psikologji? Po njëjtë sikurse edhe në fusha tjera, varshmëria është një fenomen apo është një gjendje ku ti i varen prej diçkafit, po i varen prej një fenomeni, prej një dukurie, apo prej një sjellje caktuare, ku sigurisht kjo sjellje apo kjo varje që ti e ke kriju prej elementit sjelljes apo çfarë do të thotë, ka prodhuar një sjellje të caktuar mas anena dhe në këtë mënyrë edhe psikologjia domethënë është si fenomen, si një gjendje e caktuar, e cila është prodhuar si rezultat i vazhmërisë apo i nevojës të papërcaktuar të individit ndaj elementit dukurisë apo çfarë do të thotë ajo tjetër. Gjithashtu në këtë drejtimin e psikologjisë dhe vazhmërisë, vazhmëria është diçka që është e zhvilluar psikologjik, këto mendojon se është e zhvilluar me kalimin e kohës, sepse ajo nuk është diçka që vjen e lindur, mund të jetë e pavetdijshme, ndonjëherë edhe e vetdijshme, varësisht prej situatave caktuara dhe elementeve në cilat apo gjendjen në cilën na kemi me kon të varun, prej sajna, edhe që ka natyra ndryshme. Pra varësisht prej situatave dhe sjelljeve, cilat aja e ka prodhu. Po është aja që fa, pse forma e paraqitjes e vazhmërisë në psikologji është rezultati mangësive, apo në qoftë mangësive të pavetdijshme në një rast caktun, po qoftë mangësive cilat apo nevoja të caktune që janë të paplotësuara të individit. Në një qëtë këndëshëm, gjithashtu do të me pas, pavarësisht se dëmëha vazhmëria është vazhmëri biologike, fizike, apo psikologike, këto janë të lidhën janë me tjetën, sepse edhe aspekti psikologik pa tjetër është i lidhën me trupin, është i lidhën edhe me biologjin. Këto mas mirë i spjegohet pej vazhmëris të personat cilët janë varën prej substanca ndryshme, qoftë alkohol ose diçka tjetër, qoftë edhe dohoni, ku personi për pas që ka një vazhmëri në aspektin psikologjik, një nevojën që kjo është i varën prej sajna, a i gjithashtu edhe trupi tina ka kërkesat caktuna për substancat caktuna në rastin alkoholit, dohonit, apo diçka të alkoholit, dohonit, apo diçka tjetër. Po, me që edhe përmendët alkoholin, dohonin, jemi mësuar që dëgjojmë vazhmërin ndaj këtyre gjërave, pra substancave narkotike, pastaj edhe lojrave të fatit e kështu me radhë. Po, a ka mundësi të ketë vazhmëri edhe ndaj teknologjisë? Po, gjithashtu përderisa si person domthon ka përderisa vazhmëria është një gjendje e caktuar ndaj dukurive, ndaj çfarë do të thotë, gjithashtu ka mundësi të ketë vazhmëri edhe pe teknologjisë. Tu e pas parasysh se teknologjia është pjesë e jetës tonë, është pjesë e rëndësishme e jetës tonë dhe ajo bërban një pjesë të rëndësishme mandej të jetës tonë. Nëpërmes teknologjisë na krijon shumë funksione të caktuara, funksione të cilat janë të nevojshme ndonjëherë, po ndonjëherë mund të jenë edhe funksione të cilat domosdoshmë janë të nevojshme, varësisht pjesëtorëta të caktuara. Mirë, po përderisa ajo është pjesë e jetës tonë, pjesë e përditshmërisë tonë, pjesë e ndërveprimeve tona sociale, edhe teknologjia është ka mundësi njëri i varëm prej teknologjisë. Në këtë rast, interneti është paraqitur si rrezik për mbarë njerëzit, do thotë për çështjen bashkohore që krijon varësi tek përdorusit e internetit? Pjesët, përderisa interneti është pjesë e teknologjisë. Edhe tash e-maili i parë që është dërguar është dërguar në vitin 1971, nëse unë nuk gaboj, dhe ato ka filluar koha e internetit. Dhe deri më tash ka shumë fusha në cilat është zgjeru. Vetë fakti se zhvillimit i hëfshëm i teknologjisë, ndikimi i madh në teknologjinë e internetit dhe secila fushë që përfshihet me internet. Gjithashtu, duke qenë se interneti është pjesë e teknologjisë, është pjesë gjithashtu e përbërëse, edhe e ka përbon ndikimin apo mund tjetë faktori cili ka me ndiku pa tjetën që njerit tjetë i varun qëfë për teknologjisë apo qëfë për internetit. Mi po masën e du të me specifiku se që ka përfshin internetit, dhe më hamë, se tash kemë boj me telefonin, kemë boj me kompjuterin, kemë boj me rritë sociale, kemë boj me video, apo varsisht për cilës fushat, për cilës kont kena me uqas.
Dhe që thoni edhe diçka këtu? Këtu, atë është ka deshta me thonë se interneti është pjesë e jetës tonë, është vetë faktin se ndërveprimet tona sociale që janë të lidhën me tonë, më dhe shumë çdo ditë se na jem pjesë e kësaj shoqërie, dhe në mjesin e kësaj shoqërie mund vetë me ndodhë që kena me pas një vizitë transition për një personi, si shembull, një personi transition i cili ka marrë pej larg apo është ofër, dhe kem nevojnë që me ndërvepru me ta me pi një kafe, me najt, apo me qarus me një dark, apo diçka tjetër. Dhe në dhe qëllimi i najës tonë të përbashkët mes të dy persona është që ata me ndërveprun dhe me veti kontakte, me ndryshu mendimet e vetë, shkëmby mendimet e tyre. Mirë po, realisht, ajo që fa ndodhë mas pari, sepse të futën në kafe apo në restoran, puna e parë, para se me lyp menyn edhe me bë porosin e ushqimit, të kafës apo diçka tjetër, kërkohet pasvordi wireless. Ne jushet kemi qasje në internet. Dhe kështu automatikisht interneti bëhet pjesë e çasoj e çdo qëllimit, pavarësisht se qëllimi ka qenë që dy persona takohen ndërmjet vetë dhe të të i shkëmbejnë disa mendime, opinione, të realizojnë diçka së bashku. Pjesa e parë që kam u kryer, domethënë është kyçja në internet. Ne jushet ata mos me pas shpute dhe kështu që interneti bëhet pjesë e jetës tyne dhe pjesë ndërveprimeve tyne që ata dy kanë me pas ndërmjet vetë. Pavarësisht qëllimit që ata kanë me pas, qëllimit takimit që ata e kanë. Sindroma e varësisë nga interneti quhet IAD, akronimi i Internet Addiction Disorder. Çka do thotë kjo në shqip? Na e sqaroni më gjithësisht pak. Çrregullimi i vlefshmërisë nga kjo është kjo këtë bëj me çrregullimin e vlefshmërisë ndaj internetit. Emra të tjerë, do të thotë që apo akronimat të tjerë të këtij çrregullimi janë edhe i çrregullimi apo çrregullimi patologjik i vlefshmërisë ndaj internetit dhe ka emra të tjerë me të cilat i çoset. Do të thotë po se si çrregullim se shërgullim në psikologjinë klinike, në psikiatri, apo në fushën e shërgullimeve psikiatrike, ka ardhë në manualin e 4 të diagnostifikimit këtyre shërgullimeve. Dhe fatmirësisht, për mendimin të amë, është mirë se këpse kë është largu pe i DSM-5-shit, i cili është në procesës i për me u bo. Kështë diçka e fushës e psikiatra dhe psikologve, cilët e përdurin manual të saktun për me kategorizu në bazë cilër të saktuna me kategorizu një shërgullim të saktun. Dhe është mirë që është larguar ndoshta sepse çësia ndaj këtij çrregullimi apo këtij problemi duhet të jetë çësia ndaj problemit si simptom apo si dukuri dhe jo të jetë si çrregullim sepse nëse i çosësh si çrregullim asa ne kë kemi ka më pas etiketime ka mendohet se dhe, nuk është çrregullim. Kjo është mendimi jam, pavarësisht se kjo është tjekë për DSM-5, ka mundësi të kthehet apo ka mundësi që të punohet apo të mbledhen opinione që kjo më kanë. Një pasisht rregullim është rregullim i spektit gjerë, ka disa probleme më nana vetit. Një pikë tyre problemeve është që problemi madhë që kemi sot për shembull rrjetet sociale, gjithashtu janë shikimi i videove pornografike dhe janë lojnat online, online games që janë domethënë një pjesë shumë e madhe të rive, cilat trive apo adoleshentët cilat merren me këto. Qoft Counter-Strike apo qoft Warcraft apo lojna tjera, cilat për fat mirë në shoqërinë tonë, mesin tonë, rrethin tonë ndoshta nuk i kena. Po, cilat janë pasoja që reflektohen tek të prekurit nga kjo sindrom, nëse mund të thënë. Sigurisht vetë drejtimi ka teknologjia dhe mjera me teknologjinë dhe në këtë rast me internetin. Të banë të jesh i vetmun, të largohesh për rrethit, të jesh i largun për shoqënisë, të jesh i largun për ndërveprimeve të cilat realisht ato të bëjnë ty më një mirë, të bëjnë ty të ndihesh njëri, sepse emocionet, ndjenjat, pasaj takimi me njerëzi janë gjona të cilat neve na ndihmojnë që të na të ndihmojnë mirë. Dhe vetë fakti që ti mbyllesh në veten tënde, nuk është diçka e mirë. Dhe pastaj nuk është që ti po mbyllesh veten tonë dhe me bë vetes tonë diçka mirë, mirë po ti kërku një kënaqësi të caktuar apo me plotësu një nevojë të caktuar, sepse mund të mshefën shumë gjona mes personit dhe as vlefshmërisë tina ndaj internetit. Kështu që mbyllan veten e vet dhe humbja e shoqërisë është një prej faktorëve më të fshiqshëm që mund të ndodhë shoqërisë, pavarësisht se në disa kultura mbyllan veten e vet, individualizmi është
pjesë e kulturës tyne dhe është nevojë tyne. Mirë po, në kulturën tonë ne jemi më shumë njerëz kolektiv, jemi më shumë njerëz që ndërveprojmë dhe kjo sigurisht ka më ndikuar dhe ka më afektuar shëndetin mendor për shkak të ndryshimit të jetës apo të gjendjes të këtij individi. Po mirë, po, kjo do të me pas parasysh se në, si shregullim që mos me etiketu si shregullim, do më tha, është shregullim, po është qëtësus atëherë kur kjo ka me prish qasje ndaj internetit, qasje ndaj teknikës, kjo ka me prish funksionin të në të përgjithshëm, edhe në karshi vetës të në, karshi sjellje të tona dhe nevoja të tona. Dhe gjithashtu kjo do të mi përfshi edhe tjertë, do më tha, na dhe tjertë. Nëse kjo ka prish funksionin tonë me vetën tonë dhe ka prish funksionin me rrethin tjetër, me cilën na ndërveprojmë, qoftë kjo në mbrenën familje, në shoqëni, në shkollë apo kudo tjetër, më atëri çosëm si rregullim apo si problem serioz ku na duhet me ndërhy. Sigurisht se janë bërë edhe studime të ndryshme lidhur me këtë varfëri. A mund të na flisni për statistika që flasin, do thotë kush më tepër është prekur nga kjo? Fakt interesant është se jo vetëm te ky problem, por të gjitha problemet, shumica e njerëzve janë të prekur prej sona. Dhe kjo nuk e pyet moshën, nuk e pyet gjininë, apo nuk pyet diçka. Mirë, po statistikisht kjo ka, statistikisht është treguar më shumë se është prezente në moshën 30 vjeçore. Edhe gjithashtu përderisa është në moshën 30 vjeçore është më shumë tek adoleshentët sesa tek moshat më të rritura se adoleshentët. Gjithashtu është interesante, po fatkesisht se në mesin ton, shoqërinë ton nuk janë bë hulumtime të caktuara me epo, sepse ka mundësi që këto ndikon edhe konteksti kulturor shumë. Për shkak se studimet që janë bërë janë studimet që janë bërë në Amerikë dhe në Amerikë ka dalë që një numër shumë më i madh i përqindjes me kanë femrat ato cilat janë të prekur prej këtij problemi dhe numër më i vogël me kanë meshkujt që janë të prekur prej këtij problemi statistikisht. Kështu që sipas asociacionit amerikan të IADs apo shregullimit të bashkëmërisë ndaj internetit apo shregullimit janë 5 milion të fëmijëve amerikan kanë kriju bashkëmëri nga lojrat online. Do të thotë jo vetëm që kanë bashkëmëri, mirë po kanë kriju bashkëmëri të vazhdueshme që ata me ka pjesë e lojra online. Masanena nësa sa përket Facebookit edhe Twitterit, çdo një në katër persona janë të varur në përdorimin e Facebookit edhe Twitterit. Janë studime që janë bënë në Amerikë, jo tek na. Gjithashtu 43% të njerëzve janë përdorus më shumë se sa një rrjeti social, për shembull, përpas Facebookut është në Twitter, përpas Twitterit është edhe në Google Plus, përpas Google Plus-it është edhe në rrjete të tjera sociale të cilat ekzistojnë. Ndërsa si pas telegrafit, jo telegrafit në Kosovë, po dhe telegraf që në Angli, janë 53 të anketurve që është bo një hullumtim e tyne, 53 të anketurve kanë pranuar se përdurin rjetin social dhe kurse 51% e tyne kanë tregu se këta janë dëvarën, pe 53% se kanë përdurin rjetin social, kanë tregu se këta janë dëvarën 51% nga rjetet sociale dhe nuk mundën me duru dhe nuk mundën me funksionu pa përdurimin e rjetet sociale. Gjithashtu në mesin e këtyne, dhe thao pornografia është pavarësisht që është një temë tjetër, është një dukuri mjaft e madhe, edhe statistikisht kjo prek më shumë mashkujt se sa që kanë prek femrat, edhe është temë shqetësuese dhe e dën një çështje tjetër, pavarësisht se është pjesë përbërëse e këtij problemi, domethënë çështje me si problem psikologji njëjtë, domethënë trijat, edhe rrjetet sociale, lojnat online edhe gjithashtu pornografisë. Kur e përmendet se moshat më të prekura janë prej 30 viteve e poshtë, përmendet gjithashtu që edhe prej gjinisë më të rrezikuar janë femrat. Pse mendoni se femrat janë më të rrezikuar apo pse ka dalur rezultati? Statistikat kanë treguar, në Amerikë statistikat kanë treguar se femrat janë më të prekur prej shrregullimit. Kjo sigurisht ka mundësi të jetë kontekstin kulturor, e thash edhe më herët, për shkak se në kulturën tonë se kish më bën studim, unë mendoj që me dal ndoshta djemt ata të cilët kanë me
pas përqindjen shumë atë madhët përdorimit të internetit, për shkak të natyres kulturore cilën funksionën shumica dërmuse e popullatës në Kosovë. Dhe thashtë kjo si studim vlenë për Amerikën dhe nuk vlenë për Kosovën, unë e mendoj që në Kosovë ka mundësi që statistikat shumë atë mdojat janë të djemë, sepse atë janë përdorus më atë mdaj, sepse vetë ndërveprimi tyre social është ma i lirë se sa që janë të femrat. Për dërison në shtë në Amerikë, për ndërveprimi social i femra është shumë ma i madhë dhe ma i lirë se sa tek mashkujt. Dhe kjo është opinioni jam. Në vendin tonë dhe në rajon, a nuk janë bërë asë njëherë një loj statistik? Janë bërë, vazhdimisht janë bërë studime, po realisht nuk është, une nuk kam po në studim i sakt, cili është morë realisht me aspektin gjinur. Në bërë holumtimet, cilat të tregojnë nevojen apo ndikimin në rjetët sociale të mesin e shëshëris, po jo në mi u qasë këti problemi si problem serios apo problem apo si shregullim. Dhe tani do të përmendim një rast të studimi, është Albano Zhapaj që mori titullin doktor i shkencave sociale në nëntor të vitit kaluar me disertacionin Varësia nga interneti dhe impakti i saj në performancën shkollore të nxënësve. Ai fokusohet tek ndikimi negativ i internetit në mësim nxënje. Si me ndoni jo? Pavarësisht se une nuk e një studiusin, hlumëtimet të tregojnë se kondikim. Kam tregu edhe maheret në e cekon. Pavarësisht se kjo i ka bo një hlumëtim, është bërë për shkak një holumtim tjetër që unë e di, më thonë marr 2228 nxënës për me pa ndikimin e internetit tek ta nxënës, dhe më pasaj këtyre detyra që i është dhënë këtyre nxënësve është se i është dhënë një tablet në cilin ata kanë me funksionu, kanë me kry detyrat e shtëpisë me to, kanë me funksionu me lojnat e tij apo çfarë ata kanë nevojë me funksionu me tabloidin. Është marr tabloidi tek shtëpia, kanë funksionu me to, madje është fatkeqësisht kjo ka tregu se 64% e respondente e kanë marrë tabloidin në krevetin e tyne. Po, koha e gjumit dhe kanë funksionu, kanë vazhdu me funksionu me tabloidin e tyne, në dhomen e gjumit. Dhe kjo nuk është diçka e mirë, kurse 50% e këtyre nxënësve të cilët tabloidin e tyre kanë marrë në dhomen e tyre të gjumit, kanë tregu se kanë qenë të varur me pas të pa tjetër dhe të pa tjetër sushëm tabloidin e tyre me pas në dhomen e tyre të gjumit, gjatë kohës tyre të gjumit. Mm-hmm. Pavarësisht ai ka përdor gjatë kohës, jo që e ka përdur ajë gjatë gjumit, kjo të më dhonë normal që do të më kuptu mirë, po para gjumit është kyshën ta, sigurisht ka lojna, apo qëfar dhe tjetër, qëfar ajë ka mujt me përdur këtë teknologi. Në përgjithësi, përdorimi i internetit tek fëmijëve, apo përdorimi pa kontroluar, është i dëmshëm apo jo? Mund të na flisni pak më detajisht këtu. Përdorimi i internetit tek fëmijët apo tek nxënësit nuk është diçka që është ndalueshme, përkundrazi kjo ndoshta i ndihmon ata që ata më rrit një horitë tyne edhe. Përderisa ata marrin informata të përgjithshme nëpër botë për një fushë caktuar, sepse ti ke mundësi në internet për një problem i cili është diskutuar në shkollë me gjithë shumë informata. Dhe kjo është shumë e lehtë, sepse kjo e zgjeron masanë një horitë tina, një horitë nxënësit. Mirë, po në përdorimin e tij në mënyrë të pakontrollueshme, atëherë kjo është një rast cili duhet me ju qos si problem. Sepse vetë fakti se ai në mënyrë të pakontrollueshme ka me përdor ato, nuk e dim se çka ka me përdor në internet, sepse interneti është diçka shumë e gjatë. Pavarësisht se ato mundesh me kërku përgjigje të cilat të duhen për shkollën, ti mundesh me gjetë njëkohësisht edhe përgjigje të cilat nuk të duhen dhe kanë me kon masanë ata nxit përforcues se ti me njëk ato informata dhe me drejtu veten tona, apo kohën tona dikat tjetër. Normalisht se fëmijët do thotë gjatë rritjes ata vazhdimisht edhe ndërtojnë personalitetin e tyre. Dhe edhe thatë më herët është një shifër e madhe apo të themi edhe alarmante e fëmijëve që përdorin internetin. Në këtë rast, sa ndikon interneti apo përdorimi pa kontrolluar internetit në dëmtimin e krimit personalitetit të fëmijëve? Tash, tek shumica e mendimeve në psikologji të disa shkolla, të shumica e tyre, ndërtimi personalitetit në varet në 5 vjetet e para të jetës së individit. Mm-hmm. Të mall vitet e para të jetës, krijohet personaliteti i individit, në këtë rast edhe i fëmijës. Sigurisht,
interneti dhe teknologjia dhe gjitha këto janë pjesë përbërëse e ndërtimit personalitetit tina. Sepse gjithçka që ka më ndërvepru rrethin e tina, aja ka më ndiku pa tjetër në formimin e personalitetit tina. Dhe kështu që deshtëm apo nuk deshtëm, sëd pjesë e personalitetit, pjesë e karakterit, të individit apo të fëmijës tonë, ka me kanë edhe teknologjia apo përdorimi internetit, sepse e ka të domosdoshme, e ka të nevojshme. Nuk mundu më paramendu për shembull në nxancë sot në shkollat e mesme, i cili nuk ka telefon, sepse kjo ju ka imponu për rrethit. Nështa, jo që këtë nuk e dën me e pas, apo dën me e pas, po, ose edhe prindit duhet me ndalu këto, pa tjetër që këmë e pas. Ate i kotë nevëshme, e kotë pa tjetër sushme. Ma dje, për pas që duhet me pas telefon, a e kotë nevëshme me pas dhe një telefon të markës shumë të mirë, sepse aja masanej i ndihmon ati me i kriju pozitin e tina në rrethin që ajo është në shkull, dhe kjo është dëmës dëshme. Me pas, sepse si adoleshent e kanë të nevojshme me pas një pozitë saktune, pozitë në altë mesin, rrethin atë ku ata kanë me ndërvepru. Kështu që edhe kjo, dhe më thaë, është diçka shumë e dishme dhe e preqme, sepse teknologjia dhe interneti janë pjesë e personalitetit tonë, e ndërtimit personalitetit tonë, pra në vitet e para tjetës tonë. Me që dhe si studim i freskët të përmendëm më herët zotri Zhapajnë, do të që ka bërë atë studim, a e shetë gjithashtu se komunikimi virtual është rrezik që të largohemi nga interneti, nërsa ne dim se internetin e përdorim më shumë të për komunikim. Dhe qëllimi i krijimit të internetit është komunikimi dhe shkëmbimi i informata ndërmjet vetën në një formë shumë më të shpejtë. Mm-hmm. Po tash sigurisht bizneset e kanë bërë vetën e vetveten atë për me fitu para dhe nuk është mm-hmm. në interes masane mirëqenja sociale apo mirëqenja mendore e grupeve sociale, po është fitimi, pa tjetër me fitu para. Dhe kjo ka ndiku dhe ka shregullu shumë probleme, apo ka sjell shumë probleme, po, pa tjetër. Edhe, po tash, se ka mundësi në një rastet caktune, ato janë lojnë, për shumë, ka mundësi që njëri me kalu në një stad tjetër, me i po vetëm lojna, me po vetëm botën e tina, botë e tira ole, me e konë interneti, me konë lojnat e tina, apo me i kry krejta të funksionet, si kurse ka lojna shumë tje ndryshme, cilat pasqyrojnë jetën reale. Tash, individi, tash nevoja tina, mos plëcimi i nevoja e tina tjashtme në këtë rast, a do të me gjithë dishka për mi plëcu këtë nevoja të saktume. Dhe forma që shaj me gjithë njërë ma shpetë është përmes internetit. Dhe në internet ato ka me kriju shëshni, cilët nuk i sheh, sepse nështa kë ka me pas problem me shkëmby kontakte me sy, me njerës të tjerë, me kriju, me pas vështërsi, me kriju shëshni. Mm-hmm. Dhe kështu që në forma e teknologjisë, do të shkput ato për i botës reale, e fut në një botë tjetër, një botë virtuale, ku ai ka me kriju shumë let shëshni edhe ka me uni shumë ma mirë, se sa në një shëshni tjetër ku nështë ai nuk është të vlerësu. Dhe me këtë rast përveç se e dëmton apo jo? Po sigurisht kjo dëmton, mirë, po kjo nuk është problemi këtu i shputjes tina nga realiteti veç i teknologjisë. Mm-hmm. Ai ka, domethënë, do të më pa edhe pikpamje tjera, rrethi tina, familja tina, ndë veprimi ti me punë tjera. Ndaj sigurisht ka me pas një problem caktuar paraprak që ka shkuar deri tek maspore përdorimi i teknologjisë. Mm-hmm. Në mos ka shtë madhe dhe gjetja e jetës tij reale mbrana virtualizmit. Sigurisht do të flasim edhe për çështjet e tjera, por në vazhdim shikues të nderuar do të bëjmë një shkputje të shkurtër, do të rikthehemi pas pak. U rikthyem shikues të nderuar për të vazhduar bisedën me psikologun që kemi në studio lidhur me varësinë e krijuar nga interneti. Zotri Zeka, mendoni se rjetet sociale si Facebook, Twitter, pastaj Instagram e tjera janë prej faktorët kryesorë që kanë krijuar varësinë ndaj internetit? Forma se qysh na i qasim e këtyne rjetet sociale, Facebookit, Twitterit, ato tash janë pjesë e jonja. Dhe nuk ka forma cilat i ki me mujtë më shput për i tyne, sepse i kitë nevojshme me publiku, ose me po diçka në mesin e këtyre rrjeteve sociale. Dhe si tila janë ndikus kryesor, apo janë përverzit kryesor cilët kanë me ndiku që na me konë dvorën prej internetit, qasis në internet. Sepse na përmenëm ma herët edhe kofën, tash momenti që ti shkon kofë, aja që farti dëshërën, dhe më thokë ki me thonë, jeveç ti shë
kush ka publiku, që ka ka publiku, apo veshtesha se sa like ka me I marrë. Dhe qysh në njërët pavedeshme, sepse thamë edhe ma heret, kjo pëndodhë njërët pavedeshme, sepse personi nuk pe e din që kjo pëndodhë, apo që këton pe e banë, sepse si kur të kish po aj, për shumë mono dhe me po, sepse nash tjetër opinion kemi, kur I qasimi si problem dhe tjetër opinion, vepru, jemi, nëryshe jemi atër kur veprujna, kur flasëm për rjetet sociale. Kështë që ato jam problemi kryesor cilët kanë me ndiku shumë negativisht që na me ka të varën për internetit. Dhe janë të ndiku, kanë ndiku dhe edhe do të ndikojnë nëse s'kemi pas një qasit jetën dhe I këtyne rrjetet sociale apo fushat tjera. Trajtimi temës javën e kaluar është përmendur se telefonat e menqër tashmë janë të përhapur kudo dhe pothuaj se cili ka një telefon të menqër. A mendoni se ky lloj telefonit kanë ndikuar që të ketë varshmëri nda internetit kanë ndihmu këtë varshmëri në raport me mjetet tjera? Fillimisht kanë qenë shumë të meqëm ato biznise cilat kanë përdur, sigurisht idejt e tyna që qysh me i po opinionin e gjonë, për qysh me I po individet, qëfar ata kanë nevoj. Mm-hmm. Sepse te për me u fut në Facebook edhe në Twitter, si është diçka pjesë e jotja me I po, pa tjetë kush ka lojka ma shumë dhe kush të ka dërgu një mesajja, për qëfar dhe qëftë, ti dush me pos një telefon saktun që me pos qasi ku dhe. Mm-hmm. Dhe telefoni sigurisht është pjesë e asojna, pjesë për bërse, pjesë me intrigat e veta, për me të kysh dhe me të ftu në internet. Sepse nëse ti nuk ime pos telefonin e menqën, dhe me nuk ime pos edhe qasin Facebook, ka me kone limitune. Se kështë nevoja në mënyrë të pavedishme për Facebookën, Twitter, për rjetet sociale në përgjithësi, e ka prunë që edhe ti me pos një telefon të menqëm I cili ka me tregu çdo herë dhe në çdo moment për gjendjen tonë reale në rjetet sociale, apo gjendjen e shokëve tu në rjetet sociale. Ka njerëz që një kohë gjatë që ndrojnë gjatë ditës në internet dhe këtë nuk e bëjnë për tjetër, po për shkak të kryerjes së punëve që kanë dhe ndoshta këta njerëz nuk konsiderohen si të varur ndaj internetit apo ndaj kompjuterit. Por ku është dallimi mes këtyre njerëzve dhe atyre cilët janë të varur nga interneti? Po ata cilët e kanë realisht nevojshme pa tjetër me qëndru në internet, aja është sigurisht një fush tjetër, sepse ata nuk e bojnë si rezultat I nevoja të tynë të pavedeshme apo të vedeshme me plëcu një dëshirë caktunë. Mi po ata e bojnë këtë punë apo qasje aty në ndaj internetit, është qasje për me kry disa veprime caktunë, sepse kërkuhet për tyne. Dhe si rezultat e kryes këtyre veprime, ata kanë mosh për bly. Këtë rast dhe gratifikimi apo shpërblimi I tyne është shpërblim material dhe përmes kësaj ata kanë me marr një mirëqenie tyne të mirë sociale për familjen, për veten e tyne apo çfarë do qoftë. Përderisa kjo çësia tjetër, do të thonë çësia në rrjetet sociale apo çësia në internet pa post të nevojshme se rezultat që kërkohet për tepe I punës, është krejtësisht tjetër, sepse këto bëhat si rezultat I diçka tjetër, I nevojave, ndoshta nevojave të pavetëdijshme, të paplotësuese të vetë individit. Dhe dallon jona me tjetrën, sepse atje po kërkohet që me pas një mirëqenie të caktuar, dhe këto po kërkohet në mënyrë të pavetëdijshme ose edhe të vetëdijshme për vetes tona që të me jap vetes tona gratifikime, me jap vetes tona shpërblime nëpërmes internetit apo me tregu veten tona se kush je në mesin e internetit apo mesin në rrjetet sociale. Po si do të konstatohet se një person ka kaluar në varësi ndaj internetit? Tash çështja kjo është çështje diagnostifikuese me etiketu dikan se ajo është I varur për internetin apo s'është I varur për internetin. Dhe diagnostifikimi është pjesë shumë e përpos çështën delikune dhe dën ku më u bën, është pjesë edhe rrezikshme sepse ti nuk mundesh me etiketu dikan me diçka caktuar kur realisht mrena disa ditëve. Mi po duhet një periudhë të caktuar. Dhe në bazë të manuale, domethënë duhen 6 muaj ditë personi të jetë jo funksional. Duke qenë I kyçur në internet, duke qenë I dhonën mas videove, apo I dhonën mas lojnave online, dhe më 6 muaj ditë të zgjatë kjo gjendje e tij, dhe këto 6 muaj ditë të përcillen funksionet e tina personale, individuale, dhe masanej të përcillen funksionet e tina me rrethin e tina, ndër veprimin e tina. Megjithëse vëshmëria bëhet gradualisht, jo me njëherë. Jo me njëherë, mjaftojnë 6 muaj që
Tash në aspektin e psikoterapisë pozitive, këtu do ta shohim në këndë vështrim se cilat funksionin aspektin e trupin. Domethënë në balance model, ta kemi trupin, pastaj ne kemi kontaktet, punën edhe të ardhmen. Tash sa i përket trupit, është vetë individi apo është jeta tina personale të trupit. Dhe sa ka e ka afektuar interneti, rrjetet sociale trupin e tina, aktivitetet e tij me trupin e tina, ka shi tina. Gjithashtu sa e ka afektuar punën e tina dhe aktivitetet e tina që i ka jashtë. Domthonë si rezultati i punës, të mësimit tina, studimit tina, apo edhe çefeve tina nëpër kafe të ndryshme, apo lutjes futboll. Gjithashtu edhe kontaktet, sa është shmang personi për këtyne kontakteve, sa s'po ka kontakte me njerëzit e tjerë. Kjo kontakti tina qoftë edhe me librin, qoftë edhe me grupe tjera, edhe ndërveprimet e tina, ndërveprimet e social. Edhe qëllimet e tina, pra ardhmja e tina. Nëse ai ka pas për detyrë qëllim me përfundu në fakultet caktuar, apo ka pas për qëllim të kry një detyrë caktuar e cila ne ka drejtuar prindi me shkruan një esej në shkollën e mesme. Nëse i ka afektuar gjitha këtu, atëherë mund të më qasë si problematik. Apo me diagnostifikuar të paktën si tendencë ndaj çrregullimit ndaj këtij çrregullimi, domethënë tendencë ndaj këtij çrregullimi. Jo se çrregullim, po tendencë ndaj këtij çrregullimi. Kur përmendet më herët se varësia mund krijohet edhe nga gjëra të dëshiruara në internet, siç është edhe përdorimi i rrjeteve sociale, dhe nuk është diçka shumë e nevojshme, por na thoni nëse njerëzit e përdorin internetin më shumë për të lexuar, për të studiuar, për të avancuar në jetën e tyre profesionale. Kjo a mund të shkaktojë varfëri në internet? Nadhe ma herë thamë se kjo varet për kontrolit që kjo e ka. Mm-hmm. Ndaj vetës tina, karshi internetit në këtë rast. Sigurisht, aja të mirat janë shumë të cilat kanë marë për internetit, sepse ti kime marë informata që nuk i gjonë dhëtë në për libra ndë njëherë. Dhe ka mundësi tash libra me lezua dhe online, dhe mi marë ato, dhe mi post, me kërku një informat për një autorit saktun, i cili ka shkrujt një ex-studim në një gjurnal saktun, dhe i ka më taktu përgjigjen. Dhe kjo është mirë, po përdirisoj është mrena normales, mrena rrethit normal, i cili nuk ka prish funksionimin tan normal. Atër kjo është në regull. Përderisa kjo nuk ka shkaktu një problem caktun jashtë teja, apo me ty, apo me tjerët. Mm-hmm. Nuk të ka largu pej veprimeve tjera të përditshme, apo ndër veprimeve tua që ti ki me tjerët. Mire, sigurisht që pas gjithë kësaj bisede, pyetja se cili do të ishte çështja e shërimit, të themi, nga kjo smundje bashkohore. Cilat do të ishin mënyrat e që normalisht nuk janë prej mënyrave që realizohen në për spitale? Forma më e mira, duke qenë se përpos qenit one psikolog edhe psikoterapist, forma më e mirë është e shërimit këti problemi, është psikoterapia dhe këshillimi. Nëse një personit caktun ka me vrejtë se po ka probleme me qoftë edhe në fusha tjera, mi po probleme me internetin, edhe ka vërtetu se ajë po se interneti po prish disa funksione tina normale dhe disa funksione tjera të jetës së përditshme. Atëherë sigurisht se kjo patjetër ka nevojë për ndihmë dhe ndihma mund t'i japet nëpërmes psikoterapisë, nëpërmes këshillimit. Sepse nëpërmes kësaj ai mundet edhe më largu, për mos me u rëndu matutje problemi i vashmërisë tina ndaj internetit. Për mos me i prish masanej funksionet e tina, për me i rujt të funksione. Fillimisht normal bëtë observimi dhe merë një formatat e përgjithshme, se interneti është pjesë përbërës e tina në këtë nësa koha, është në 2 muaj, 3 muaj, 6 muaj, apo sa është. Dëma me morë informata se cilë është arsyja e qasës tina ndaj kjo internet. Qoftë edhe vetës me i marë këto informata, cilat janë qëllimet e mija që onë kysh në internet apo në rjetët sociale. Masanena, për pos observimit të informatave dhe mirës informatave, është inventarizimi këtyre informatave. Dëma me po qartë objektive në tem karshi rjetët sociale. A është e dobishme për mu, apo nuk është e dobishme. Dhe në cilat rast është dobishme, dhe në cilat rast nuk është e dobishme. Dhe me po si situatë, me po sa është e nevojshme, pastaj në një fazë tjetër, në fazën inkurajuese, për me po se sa është e nevojshme që unë me ka pjesë e rritëve sociale. Dhe me i verbalizu këtu masanena, me i vendus në vendet e veta. Kaq pas na ku për internetin dhe kaq nuk kam ku për internetin. Mm-hmm. Kaq më duhet internetin dhe kaq nuk më duhet internetin. Kjo, krejt kjo observimi dhe marja informatave tua personale për vitën tone, do të më bë karshi qëllimeve që i kiti.
qëllimeve tua për të ardhmen. Sa kjo e prish funksionet e tua, se të kemi funksionu për mi arrit disa qëllimet caktune. Tash, sa pe prish rrjetet sociale, këto qëllimet caktune për mi arrit të objektivi kryesor apo qëllimi kryesor që ti i ki në jetën tonë. Në vendin tonë. Gjoftë për në studime. A ka kërkesa në vendin tonë për trajtimet të tila? Nuk kom has. Nga pacient potencial. Nuk kom has në një rast. Zakonisht janë raste ndoshta të izolume, apo nuk është si problem i shfaqur në përgjithësi, pavarësi, sepse edhe rrjetet sociale nuk kanë ndaj kush shumë të madhe, domethënë interneti apo qasja jonë, pavarësisht se është shumë e hëvshme, ndoshta në një të ardhmë shumë të afërm, ka me pas kërkesa për këshillim në lidhje me qasjen e tyre ndaj internetit, mirë po janë probleme të tjera të cilat i qasen. Ndoshta është edhe kulturore, sepse është profesioni psikologët dhe psikoterapistët është profesioni stigmatizum, domethënë është profesion i cilin shihet në një kënd vështrim tjetër dhe nuk shihet në kënd vështrimi i ndihmës, pavarësisht se disa persona mundën me një nevojë se kanë nevojë për ndihmë. Sepse e shohin funksionimin e tyne, karshi internetit, dhe më thashtë funksionim jo i mirë, po i prish qëllimet, mirë po pa, prap është kulturore që aj me qëndru dhe me vazhdu, apo me tentu forma tjera më u largu për i kësojna, apo dhe mus më u largu dhe më u fillu ma shumë në përdorimin e rritet sociale dhe të internetit. Mirë, unë do të kthesh edhe njerë të kë familjet, me që dhe përdorin në mas të madhe internetin, qëfar do të duhet të bëjnë prindrit e familjeve, që ata të mos krijojnë varësi nga interneti. Tash, çështja prindë dhe fëmijë është çështje shumë e madhe, pavarësisht në këtë rast na po flasim për internetin. Dhe çësja e prindërve ndaj fëmijëve nuk do të jetë çësje e kontrollit total, pavarësisht do të më keni kontroll, i cili kontroll jo i vërejtëm. Jo me pa fëmija se ti të kontrolu aktivitetet e tina, sepse a i ka nevoj për një besim. Mirë po, aktivitetet në përgjësit për ndërvesat, që na i takojmë ose kemë rastin mi post në zyre të tëna, është se ata kanë aktivitetet shumë pakta me fëmijët e tyne. Puna, qka ta kanë me bo, kanë me shiku televizionin, me shiku në film të faktun, apo me bona i funksion edhe, dhe më thotë fëmijës, me mësu me përdur telefonin, me përdur tabletin, apo me përdur kompjuterin, kompjuter a i ka me gjetë lojna shumë ndryshme, me lujtë, në një farë mënyre, me largu nga pjesa, nga përgjësia e vetë, dhe me kalu të internetja, apo me kalu të teknika, dhe teknika tash më umirë me ta, më umirë edhe me edukimin e ti. Pavarësisht se fëmija, dhe më ha kjo është këshilë, se cilë du të me posë parasysh, se fëmija ka nevoj për ndërveprim social, fëmija ka nevojë që ndonjëherë prindi i tij të jetë fëmijë me lojë ndryshme para se sa është të luajë, të ndërtu diçka, të vizatu diçka, edhe pavarësisht formës që ai jap, çka jap, domethënë të jetë pjesë përbërëse e aty në ndërveprimet që fëmija i bën. Domethënë me largu. Por mirë po zakonisht çfarë bëhet? Domethënë largohet fëmija pe asojna sepse sigurisht është kthy pe punës. Është i lodhshëm, ka disa ngarkesa sepse ka me pagu disa faktura të ndryshme, nuk i dalin parat me i pagu ato faktura. Dhe fëmija është një ngarkesë tjetër. Dhe në mënyrë të pavetëdijshme, domthonë largohet fëmija pe nevojat e tij, sepse nevoja parësore e fëmijës në këtë rast është që me kanë pjesë përbërëse e lojnave të tij, pjesë përbërëse aty në veprime edhe prindëve. Dhe kjo kishte më ndihmuar më u larguaj prej me mësu internetin apo me mësu teknologjinë. Gjithashtu edhe tek nxënës për shembull ata kanë nevojë me ndihmë me kuptuar një lexim të caktuar, kanë nevojë me kuptuar një shpjegim në dukurie të caktuar që kanë mësuar biologji ose dikon tjetër. Kanë nevojë për ndihmë, pavarësisht se ndoshta prindi nuk ka më ndihmë, po vetë prezenca e tina dhe vetë buzëqeshja e tina në këtë rast dhe inkurajimi i prindrit për me përfunduar fëmia detyrën kishte më ndihmuar shumë. Dhe kështu që prindërit zakonisht për e përdorin internetin apo e përdorin teknologjin me i largu fëmin prej vetës dhe. Pavarësisht kjo është dhe më thonë punë me rrezik për personalitetin, karakterin edhe ndërtimin e të ardhmes këti individi. Po, cili do të ishte përdorimi ideal i internetit, pasi që tashmë është bërë dhe nevoje e kohës, pra cili është përdorimi ideal që të mos krijohet varësi? Përdorim atë që i nevojshëm sa është, do të më ka përdorimi kontrollun, me i ditë saksisht sa, sepse ndo njëherë ka me vazhdu individi me përdori internetin, pavarësisht se e shë që interneti nuk është diçka e nevojshme për ta. Ka nevojen me dalë dikon tjetër. Ndoshta edhe nevojat e ti biologike ka me i shty të vazhdu qëndrimin e tina për bolë kompjuterit.
Dhe kështu që kjo tregon më mirë, domethënë se çosi ka kalu limitet. Dhe edhe më herët e përmendëm, nëse interneti është bër problem në funksionimin tan, kjo ka mundësi dikush mundet mos më pranu. Mi po kjo ka mundësi me uvrejt. Personalisht domethënë e vren kur ai është bë bezdisje e veprimeve tua, bezdisje nevojave tua dhe dëshirave tua. Mm-hmm. Sepse njëri ka nevojë më tepër ka nevojë për shkëmbime emocionale, ndjenja, shkëmbime ideve me njerëz të tjerë pavarësisht edhe kontaktit fizik me persona ndryshëm. Dhe pavarësisht se këto ajë mundet me mbulu me internetin, mundet me mbulu me kompjuterin, me teknikën, me lojna të cilat i gjona ato, vedo të cilat i gjona ato. Mm-hmm. Asës Rizeka, falinderit që gjithët kohë t'jeni sot në emisim tonë. Ishte kënaqësi. Falinderit për ushqim, për ftesën. Të ndrurë të rishikuas, ishte ky këndvështrimi psikologjik lidhur me varsin të krijuar nga interneti. Ne falenderojmë që na ndoqët, takohemi inshallah emisioneve të tjera, dhe atëherë, selamu alaikum.